Nderuari kryetari i gjyqit, të nderuar gjyqtar, më lejoni që në fillim të këtij procesi të them disa fjalë për jetën time, jo për të mbrojtur vetveten nga njollosja që më bëhet në këtë akuzë, por për të ndriçuar atë që më duket e domosdoshme për të kuptuar pafajsinë time të plot. Jam lindur me 1 janar të vitit 1951 në fshatin e Gracë të në rajonin e Drenicës. Në familje kemi qenë 8 vllazër dhe 3 motra. Motra madhe nuk jeton më. Unë jam vllai i dytë nga mosha. Baba im, Janus Krasniqi, ishte i arsimuar dhe me pak angazhim do të mund të ishte bërë mësues. Por ai nuk u pajtua me regjimin e kohës dhe zgjodhi të punoj tokën dhe të përkujdesej për arsimin e fëmijëve të tij. Arsimi ka qenë gjithmonë i rëndësishëm për familjen tonë. Përveç vllajit të madh që ka punuar jashtë Kosovës dhe dy motrave të mëdha që përfunduan vetëm shkollimin e obligueshëm, ne të tjerët vazhduam rrugtimin e përgatitjes profesionale të arsimit. U linda 6 vite pas janarit të thmershëm të vitit 1925, kur forcat armatosura të regjimit komunist kry njërën dërkrimet më të të mëshme të gjenocidit të asoj kohë. Vrasjen e mira shqiptarve, burgosjen e shumë të tjerve dhe të bimin e programuar të shqiptarve për një Turqi. Dhe të gjitha këto të mërën dodhen pas përfundimit e luftës e dytë botërore dhe premtimeve të shumë të partisë komuniste të Jugoslavisë se do të respekton të drejtën e popullit shqiptar për vendvendosje. Por i kujtoj, se në përputhje me këto orientime politike të bartësve të luftës nacional shërimtare në konferencën e Bujonit të mbajtur me 31 dhjetor 1923 dhe 2 janar 1924, delegatët e Kosovës miratuan rezolutën në përmjet se cilës shprehnin vullnetin politik të popullit të saj që pas përfundimit të luftës Kosova dhe rafshi Dugagjinit të bashkuashen me Shqipërinë. Mirë po, në vend të respektimit të këtij vendimi politik, sa po përfundoi lufta, regjimi komunist i Jugosllavisë imponoi administrimin ushtarak në Kosovë dhe pa proces gjyqësor ekzekutoi mira shqiptar. Gjendja e jashtëzakonshme e administrimit ushtarak në Kosovë vazhdoi deri në korrikt vitit 1945. Kur në të ashtu quajtrin konvent Prizrenit u vendos që Kosova të aneksohej Serbisë. I përmenda këto fakte për të ilustruar rrethonat në të cilën kam lindur dhe jam rritur. Dua të theksoj se që në fëmirin timbe të hershëm kam qenë i rrethuar me njerëz të cilët i kanë bijetuar politikës e gjenocidit të Serbisë, familjarët e të cilëve ishin vrarë, plagosur, burgosur, apo të cilëve u ishin shkatruar shtëpit dhe në konfiskuar pronat. Nga historitë e të mëshme që rëfeshin në familjen time, dhe ato që të regoheshin nga shok të fëmirisime, si dhe ajo që kam parë dhe dëgjuar më vonë, kudo që kam shkuar, me kanë bërë që të kuptoj se prapa propagandës për parajsën Jugoslave të barazisë e kombëve që ndronte një ferë i të mërshëm, në të cilën shqiptarët e Kosovës u përballen jo vetëm gjatë disa dekadave të regjimit komunist, por dhuna sistematike ndaj tyre u zbatua për më shumë se një shekull që nga koha krijimit të shteteve në Ballkan në fund të shekullit 19 dhe në fillim të shekullit 20. Kur isha 5-6 vjeç,
në dimrin e vitit 1956-57, në pretekstin e aksionit e grumlimit të armëve nga shqiptarët e Kosovës, regjimi komunist jugoslav filloi një val të re të dhunës se dizajnuar për dëmimin e shqiptarëve nga trojet e tyre. Baba im ishte viktim e kësaj dhune. Me kujtohet si sot, kur baba im u këthyër në shtëpi, i rohër për vdekje, dhe në një qoshet e shtëpi son, në naime mundohi që t'ja letëson të dhimje të torturës njërzore që ishin ushtruar ndajti. Edhe sot e kësaj dite, më në kanë betën të ngulitur e në kujtesën time për plitjet e thmeshme të babait tim. Përveç torturave në fjalë, gjatë gjithë jetës e ti, a i ka qenë i përndjekur dhe ka përjetuar trauma tjera edhe më të mëdha. Burgosja ime ishte shumë e vështirë për ta. Familja ime besonte që neve në duhe arsimin në mënyrë që të largojmë diskriminimin me të cilin si shqiptar po përbalëshim në se cilin segment të jetës shoqërore dhe politike. Megjithëse përfundova shkollën fillore me rezultat të shkëlqyer, unë nuk munda të regjistrohesh në shkollët e mesme dhe për një vit kam ruitur delet tona. Me kujtohet që baba im insistoi të vazhdoj shkollimin në vitin vijus 1966, kur bë më i lehtë regjistrimi pas rënjes së Aleksandër Ankovicit. Më vonë, mësuesis ju përkushtova studime universitare në fushën e historisë në Universitetin e Prishtinës. Pas përfundimit të studimeve, fillimisht kam punuar si mësues në fshatin tim e pastaj si profesor në gjimnazin e Drenasit dhe të Skënderajit. Por isha i vedishëm se të gjitha dijet e botës nuk do të ishin të mjaftueshme për të ndryshuar gjendjen e shqiptarëve në Jugosllavi. Pa një organizim të duhur dhe të përgjithshëm vullnetar të gjeneratës sime. Prandaj, u bëra pjesë organizatës klandestine Grupi Revolucionar i Kosovës që kishte për qëllim shlirimin dhe bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Dhe kjo ndodhi në vitin 1973-4. Me 1981, për arsye të paknaqësive të mëdha, rinia e Kosovës organizoi demonstrata të cilat njihen si pranvera shqiptare vitit 1981. Ky ishte një mobilizim i përgjithshëm i njerëzve në Kosovë për të kërkuar të drejta të barabarta me komet e tjera që përbënin Federatën e Jugosllavisë. Këto demonstrata u shtypën me dhunë nga forcat policore ushtarake të atij vendi. Edhe të dhënat zyrtare të demonstratave të vitit 1981 tregojnë se të rinj të uran, të 11 të rinj u vran, 285 u plagosën dhe qindra mija u arrestuan dhe më vonë do të dënoheshin. Ashtu si u përdor dhuna fizike dhe psikike ndaj mirat burgosërve politik, u ushtru dhunat mëshme edhe ndaj meje. Gjatë dy proceseve hetuese që janë zhvilluar ndaj meje në vitin 1981 dhe në vitin 1982, kam përjetuar tmerret që nuk përshkruhen me fjalë. Duart dhe këmbët kishte gjithmonë të ejtura nga rrahjet. Dhe pas dy proceseve të udhëtisë më dënuan dy herë. Herën e parë në vitin 1981 më dënuan me 14 vjet burg, dhe herën e dytë në vitin 1982 me 15 vjet burg. I përmenda torturat që ushtruan ndaj meje për të minimizuar një fakt të pakontestueshëm. Asnjë hetues, asnjë prokuror dhe asnjë gjyqtar i Jugosllavisë, të cilët ishin përgjegjës për torturat fizike dhe psikike që përjetova gjatë asoj kohë, nuk ka qenë as objekt kritike në shkrimet e mia, i kam lënë të qetë të brejnë ndërgjegjësia për veprimet e tyre kriminale. Unë nuk e kuptoj logjikën e akuzës së tanishme kundër meje.
Ndaj popullit tonë është ushtruar dhunë sistematike, vrasje, burgosje, tortura, dëbime. Unë e urrej dhunën, vrasjet, burgosjet, torturat, dënimet, jo vetëm se janë ushtruar ndaj popullit tonë dhe ndaj meje personalisht, por sepse i konsideroj si tepër të ulta dhe shnjerëzore. Çdo njeri që flet të vërtetën, jo t'ju thot se unë Jakub Krasniqi, asnjëherë nuk kam qenë i përfshirë në asnjë vrasje, në asnjë burgosje, në asnjë formë të presionit ndaj kujtdo qoftë. Integriteti im intelektual dhe njerëzor me ka mundësuar të kam të qartë se cilat mjete duhet përdoren për realizimin e qlirimit kombëtar në luftë kundër atyre që përpiluan dhe zbatuan genocid ndaj nesh. Pas më shumë se 10 vjetë, vujtë dënimi me 23 korrekt vitit 1991 u lirova nga burgu i Novi Sadit. Mirë po, kjo nuk nërkuptonte daljen në liri. Populli shqiptari Kosovës ishte populli më i robruar në Evropë, ishte populli ndaluar, si që e përkufizoj intelektuali mas shqiptar akademiku Qosja. Prandaj, nga murat e ndërtesave të burgut e Novi Sadit, që ishte mbushur plot e për plot me shqiptar, dola në burgun me 2 milion shqiptar që quhej Kosovë. Hyra në burgun Kosovë në kohën kur regjimi Slobodan Miloševićit kishte vend në zbatim politike në apartheidit si fazë paraprake e genocidit të planifikuar kundër shqiptarëve. Me njëherë pas kthimit në Kosovë, u angazhova në kuadër të strukturave të Lidhjes Demokratike të Kosovës, në Drenas. Në atë kohë, Lidhja angazhohej që të organizonte një sistem funksional paralel të jetës politike dhe institucionale në Kosovë. Për të zbutur pasojat e politikës së apartheidit të instaluar nga regjimi i Beogradit. Në funksion të krijimit të institucioneve qendrore, në vitin 1992 u organizuan zgjedhjet për Kuvendin e Kosovës. Në ato zgjedhje fitova 96% të votave të qytetarëve të zonës ime dhe u zgjodha deputet i atij kuvendi. Gjatë viteve në vijim, si kuadër i Lidhjes Demokratike të Kosovës, kam udhëhequr shitjen e financave në Drenas, ndërsa nga muaj prill i vitit 1996 e deri në fillim të luftës armatosur në vitin 1998 kam qenë kryetari i Këshillit për Arsim Drenas. Në këtë kontekst po përmend edhe funksionin e kryetarit të degës Lidhjes Demokratike në Drenas, që kam ushtruar nga fundi i vitit 1997 deri në prill të vitit 1998. Funksion që mbante në kontakt të vazhdueshëm me strukturat të thejse të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Është absurde që të akuzohem për persekutimin e antarëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, ose si pjesën i qëllimit përbashkët për të sulmuar Lidhjen Demokratike të Kosovës. Unë vetë isha antar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Familjarët e mi ishin antar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Bashkëmbëtorët dhe bashkëftorët e mi ishin antar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Vetëm një mendje që ruditur mund të ketë lindur ideja se unë kam mundur të jam pjesë e persekutimit tim të familjarëve të mi dhe bashkëmbëtorëve dhe bashkëftorëve të mi. Të nderuar gjyqtar, tër jetën me ka shoqëruar toleranca ndaj mendimin ndryshe. Po ju përmendin një shembull që nxjerr në shesh të pavërtetat e pretendimeve të një akuzet e tillë. Si shumë familjarë të tjerë dhe vëllai im Agim Krasniqi ka qenë pas luftës, gjatë luftës dhe pas përfundimit të saj, antar i Lirës Demokratike të Kosovës. Në zgjedhjet e lira të organizuara pas luftës, vajza e tij Besa ime, Mimoz Krasniqi, si antar e dykys u zgjodh në asamblen komunale të Drenasit. Pa marrë parasysh se pas përfundimit të luftës kemi vepruar në parti politike të veçanta
un rui kujtimin, respektin për rrymtarët e lidhjes demokratike me të cilët kemi vepruar në rrethana të rënda. Përpjekjet për të gjetur një zgjidhje paqësore për çështjen e Kosovës dështuan për shkak të regjimit Beogradit, i cili kishte përgatitur një plan gjenocidal, prandaj nuk shfaqi as interesin më të vogël për të shmangur luftën armatosë. Kur filloi lufta, levancët e ballaqoheshin me ushtrinë shqiptare të Kosovës. Forcat armatosore të saj, çfarë mbeti prej Federatës Shqiptare, të kontrolluara plotësisht nga regjimi Milošević, ndërmorën ofenziva kundër vendbanimeve shqiptare, duke masakruar fëmijë, gra, bleq dhe duke shkatruar shkolla, shtëpi kulturore, biblioteka, objekte fetare dhe gjithçka që ishte lidhur me identitetin e shqiptarëve. Si kryetari i Lidhjes Demokratike në Drenas, kam ndjekur nga afër krimet në Likoshan, në Qirez e në Prekaz, dhe shumë krime tjera të llatarshme që kanë ndodhur e të cilat ishin akte të pastra gjenocidi. Në ato ditë të vështira i kam vizituar këto familje pas vrasjeve të antarëve të familjeve të tyre. Në ceremoninë mortore në Likoshan, kam bajtur fjallën në emër të Lidhjes Demokratike dhe të gjitha partive politike lokale. Unë kam parë me sytë e mi se në banimet të cilat regjimi kishte targetuar shumica antarëve të familjeve ishin ekzekutuar në Likoshan dhe Qirez, si Ahmet Ahmeti, Gani Ahmeti, Hilmi Ahmeti, Hamz Ahmeti, Driton Ahmeti, Naim Ahmeti, Lumni Ahmeti, Shemsi Ahmeti, Bastri Ahmeti, Elami Ahmeti, të gjithë antarët e një familjes. Ilir Nebiu, Rukije Nebiu, Gjemshir Nebiu, Beqir Sejdiu, Nazmi Sejdiu, Bedri Sejdiu, Bekim Sejdiu. Ndërsa, në Prekaz, përveç 59 njerëzve që u ekzekutuan, unë përlizoj emrat vetëm të fëmijëve. Blerin Jashari, 7 vjeqare. Fatime Jashari, 9 vjeqare. Iqbal Jashari, 11 vjeqare. Abdullah Jashari, 16 vjeqare. Blerim Jashari, 12. Bujar Jashari, 5 vjeqare. Iqbal Jashari, 13 vjeqare. Kushtrim Jashari, 13 vjeqare. Liria Jashari, 15 vjeqare. Valdete Jashari, 15 vjeqare. Gjithsej të vrarë, thasë se ishin 59. Nuk me vjen turp të deklaroj publikisht se kam qarë kur pash një depot e materiale ndërtimor në hyrët e Skënderajt gjithë ata njerëz të vrarë të familjes i Jasharit Prekazit. Adem dhe Moqi, i burgosur politik për afër 30 vjetë që ka marrë dhe çmimin Saharov me vreti se po qaja dhe pasi me shprehën gushlime me tha, Jakup, nuk ka fitore pa luft dhe sakrifica. Unë e dija se kjo ishte çmimi lirisë, u përpoqet edhe mboja vete, por nuk mundja. Nuk po qaja për Ademin, Hamzën dhe Shaban Jasharin që ata tani janë legjend e lirisë. Unë po qaja për fëmijët, për pasarësit e kombit tim, për ata që nuk patën mundësi të përjetuar asë një ditë të një fëmirie. Në ato momente, me është bërë qartë se nuk mund të jetoja me kokën, alë si struci ishte e qartë, se Serbia kishte filluar implementimin e planet gjenocidal, nuk kishte njerëzore që të kthehej shpina njerëzve që balafaqoheshin me pasojat e gjenocidit. Ishin momente vendimtare. Në atë momente thash, liri o vdekje, por jo kur më në nësundimin e politikave gjenocidale të Serbisë. Në këtë ko, saksisht në qëshorën e vitit 1998, me është propozuar që të dalë publikisht si zëdhënës i UÇK-së. Nuk hezitova për asnjë moment që të marrë përsipër një detyrë të tillë, dhe pse rreziku ishte i madh.
isha krejtësisht i vetëdijshëm se paraqitja ime publike, identiteti im si zëdhënës i ushtrisë shqiptare të Kosovës, do të vendoste edhe familjen time në rrezik. Dolja ime publike, familjen time e kishte bërë target për të shkatruar siç ishte në rrezik dhe çdo familje shqiptare në Kosovë. Kjo është arsyeja sepse sot nuk do të flas për fatin e familjes ime, as nuk do të flas për babain tim si lëvdish për shkak të pasojave të torturave serbe, sepse të gjithë shqiptarët pa marrë parasysh dallimet politike, fetare, gjinore apo të moshës, ishin objekt i shkatërimit i planit gjenocidal të Serbisë. Sa për ilustrim, po përmendi se në funksionin në funksion të qëllimit për të shkatruar shqiptarët si të tillë, forcat serbe vranë 1392 fëmijë, në mesin e cilë kishte dhe foshnin e djep, 1739 gra dhe mbi 10.000 civil të tjerë. Për kundër të gjitha të meta dhe vështirësive që në kanë karakterizuar gjatë luftës, në rolin tim si zëdhënës i UÇK-s, jam përpjekur të krijoj përshtypje se jemi një strukturë e organizuar mirë, sepse kjo ishte mënyra vetme për të mbajtur gjallë shpresat për një rezistencë të mirëfillt, prandaj deklaratat e mia duhet të shihen në funksion të propagandës për të afirmuar luftën tonë qendrore. Për te aspirata për bashkim kombëtar, ne gjithmonë kemi dëshiruar deklaratat e kësaj natyre gjatë luftës ishin në funksion të ngjalljes së shpresave se bashkimi me Shqipërinë do të rriste gjasat përfitore. Kësa radhe, nuk do të zgjatëm për përshkrimin e luftës sonë qërimtare e asë për kontaktet e mija diplomatike si përbasus politikë u qëkës e asë për konferencën në bëjes të cilin ne e nënshkruam në mënyrë që të jepnim një mundësi paqes dhe pse marveshja nuk ishte e mirë për ne. Sa herë është varur nga ne, ne paqes i kemi hapur të gjitha portat. Ne udhëheqëm nga porosia e Skënderbeut, i cili patë thënë, të kërkosh luft është shmenduri, por të përgjigjesh asaj ku të imponohet është urti. Gjithashtu, nuk do të përshkruj rrugën time politike pas lirimit të vendit, vendosjes e administrimit të UNMIK-ut, negociatave për statusin final të Kosovës në Vjenë, të udhëhequra nga presidenti Marti Ahtisaari dhe angazhimin tim në ndërtimin e Republikës së Kosovës si një shtet demokratik i cili plotësisht respekton të drejtat dhe liritë e minoriteteve. Arsyeja është se i gjithë aktiviteti im publik dhe ky është një fakt i njohur të gjithë ata që janë marrë me çështën e Kosovës, vendore ndërkombëtar e din rolin dhe kontributin tim në atë proces. Nëse në rrugtimin tim politik ka një gjë që nuk ka logjik, është akt akuza ngritur nga ZPS-ja, përmbajtja e akuzës me kalenduar më shumë se sa torturat mizore dhe dënimi me burg nga regjimi serb e jugoslav. Preteksti për këtë akt akuz u gjet në librin e Kala del Pontas dhe në tashtu qutur në raport të Dikmartit për gjoja trafikim organesh nga ona e UÇK-s. Pas hetimeve të shumta disa vjeqare nga toks forca speciale e Ulexit në krye me Klint Williamsonin, në ekipin hetu se cilët ishën përfshirë ekspert nga 18 shtete të BE-s, Kanadaja dhe shtete bashkuarët Amerikës, nuk u gjetë asë një prove vetme. Rjedhëmisht, një akuzimi t'il nuk është pjesë e akuzës e supisës. Për fund, si ilustrim, po përmendi njërin nga rastet më të mediatizura të vrasit si civilve serbë në Kosovë. Me 14 djetor 1998, 42 ushtarë të qëkysu vra në afërsi të kufirit me Shqipërinë. Në mbrëmjen e asaj dite në kafenen
Panda në pej u vran 6 të rinë serb dhe malazez. Vraset e këtyre të rinjme u interpretuan si një akt hakmarrje nga UÇK-ja. Gjatë përpjekjeve për të gjetur personat fajtor, qindra shqiptar të pafajshëm u torturuan, derisa ata detyruan 6 të rinj të pranojnë se e kanë kryer krimin i cilin nuk e kishin bërë. E vërteta për këtë akt të tmerrshëm, del në shes pas 15 viteve, Vuk Drashkoviçi, i cili gjatë luftës në Kosovë ka qenë zëvendës kryeministri i Jugosllavisë, në një intervistë për gazetën Beogradase Kurir të datës 18 janar 2014, të titulluar Milošević-i kishtë urdhëruar nga radetën dhe legjen për të vrarë fëmijë serb, deklaroi. Po citoj, vendimi për shtërinë e krime kundër serbëve në Kosovë dhe shqiptarëve që mbështesin Serbinë dhe fajsinë e UÇK-së u soll nga Milošević-i dhe shtabi i tij strategjik. Ishte vendosur që shërbimi sigurimi shtetëror do të kryente disa sulme terroriste për të cilat UÇK-ja do të fajsohej. Artikulli ishte titulluar edhe në RPC-ki Milošević-i kishte urdhëruar radetën dhe legjen për të vrarë fëmijë serb. Jo vetëm serb, por dhe shqiptar. Mr. Krasniqi. Zoti Krasniqi, ju mbaroj kohën. Dëshmit e njërin nga protagonistët kryesorë shtetëror të kohës ku ndaj shqiptarëve zbatohej politika e gjenocidit duhet të ndërgjegjësojnë çdo njeri për faktin se prapa vrasjes së civilëve të gjitha përkatësive etnike në Kosovë qëndron regjimi i Beogradit. Unë kur nuk kam qenë shërbim të ndonjë politike të krimit, kjo është arsyeja sepse kam qenë rahat me ndërgjegjen time njerëzore, kam jetuar një jetë me dinitet dhe dua të vdes me dinitet. Në jetën time asnjëherë nuk kam kryer ndonjë vepër kriminale, as para luftës, as gjatë luftës, as pas luftës. Asnjëherë nuk kam qenë përfshirë në vepra kriminale, as me veprim, as me mos veprim, as me nxitje. Gjithmonë kam vepruar dëshmërisht për liri dhe bashkim kombëtar që kanë qenë qëllimi im jetësor. Prandaj, kam qenë dhe jam krenar për premtarinë time politike. Si në të kaluarën, edhe sot jam ballhapur para çdo njeriu dhe shumë i lumtur që kam arritur edhe në rrethana tepër të rënda ta ruaj integritetin tim njerëzor, intelektual. Prandaj, Mr. Krasniqi, sigurisht jam i qetë. Mr. Krasniqi. Zoti Krasniqi. I nderuari kryetari gjyqit, e kam edhe 3 lutje për trupin tuaj gjykues. Lutja e parë. Mos lejoni që të keq përdoren mendimet e opinionet individuale të pas luftës për kohën e luftës. Kërkesa dytë. Mos lejoni që shënimet e mia për shkrimet e librave të mija shkencore dhe publicistike të përdoren si dëshmi për vepër penale siç pretendon ZPS-ja. Dhe e treta për komunikatat. Unë po lexoj atë që ashton në vendimin për lirimin e Fatme Limës në Tribunalin Ndërkombëtar të Hagës. Komunikatat si material propagandistik ishin rritja e respektit për UÇK-n dhe autoritetit të saj, me qëllim që njerëzit besonin në te dhe te antarësoheshin. Paragrafi 118 në akt vendimin e të përnjës për Fatmir Limën, e njajta gjë thuhet dhe në akt vendimin lirus për Zotin Ramush Haradinaj. Ju lusë që materialet mos të kesh përdorën, se unë mendoj shënimet e mia për shkruar libër
prokuria i ka keshpërdorë s'ka shmeresht. Familjen time ka morë materialet shumëta, ka morë dhe letrat e mija që e kam dërgu nga burgu, por ato nuk janë kur farë dëshmijës për cilat për përtëndonë prokuria në ketë akë. Zotë Krasniqi. Dhe më fani, po ma e gjatë edhe është akta akuza, fjolla ime më ndaj që është tepër e shkurt në raport që ka duhet të thamë për jetën dhe veprën time jetësore. Urën ju lutem.